pe fushatës nuk isha më as forcë me shku për me bo betimin për deputet, e më dashtë me marrë janë infuzion. Pjesë tjetër interesante e karrierës tuaj politike është edhe dita e parë në kuvendin e Kosovës. Edhe si deputete e re e keni majt një fjalim. Po. Ka hemore guximin qysh ditën e parë me majt fjalim para deputetve që shumica prej tyre kanë qenë me një bagazh goza gjatë në kuvend. Shumë interesant u kanë dita e parë. Mas pare para se me shku në ditën e parë, në mëngjes e këmë marrë një infuzion, sepse pe fushatës nuk isha më as forcë me shku për me bo betimin për deputet. E më dashtë me marrë një infuzion, e mandej me shku me bo betimin, mirë po mas dite e keshëm me u votu qeveria. Edhe tash, është bo besnik ta jeri shefi grupit, edhe na thot neve deputetve, të gjithë duhet një me majnë nga një fjallim. Edhe one, si deputete e re, më kopja e stresi pak, edhe kur po filloj me i pak ta deputet tjerë, edhe se cili me ndëshin, edhe në që ka me folë që shmi avon, edhe më kopja i pak a i motivje që unë jam e re, duhet me folë, edhe që ka bajone, pregaditi një fjallim. Edhe është shumë interesant që bashorte ka pas shumë emocione atë ditë, kur unë kam bo betimin për deputet, edhe kur filloj seansa dytë me u votu qeveria, a i ka qenë me një grup të shokve, me një neje, edhe të më po mu në televizor, mirë po une nuk i tregojsha që ka me dalë me dhonë fjalimin, sepse ato e kapshin emocionet ma shumë se mu, edhe mbaj ke presion atë telefon. Atë t'ja bojt halën edhe ati atjete. Po, gjësësi, edhe mbaj ke presion që ka ki me folë, që shki me folë, a ki me mujt, edhe une nuk pi tregojt dhe në moment fundit. Moment fundit po i shkruj, thash edhe pak ka me dalë një fjalim me folë. Edhe ai qash për emocioneve të mëdhaja, e kishë dhonë gjumi. Se ka po fjalimin e jo, absolut. Edhe, mas që e kom kry fjalimin, më kanë tirë shok të ti, edhe më kanë, jetë mirë në ka zonë gjumi. Edhe, u kanë shumë interesant kjo pjesë. Edhe, kur bënëm bashkë, thashtë ti, a po atë emocione qashë shumë, a ki me folë ti a one. Tha, nuk e di, tha, në moment, më zonë gjumi. I garë atensioni. Nuk e di. Edhe, kjo u kanë shumë interesant. A patë në ndëshkim për faktin që se ka kësyrë... Jo, se më ka përkro shumë, më ka më bështet shumë, mësë mu isha kur gjo me i bo. Mirë po, u kanë shumë ndjen e veçantë, kom pas shumë emocione, edhe kore kom kry fjalimin, kom bo, shqyqe që e kryta, edhe kore shisha, për shambo, presidentja ka qenë aty, kryministri, para se me u bo, edhe 120 deputet, po ka qenë një emocion shumë i veçantë, ku unë e kom kry edhe gjithë më kanë thirë, ka pas shumë njerë që më kanë komplimentu, bravo të qovë, qysh me herën e partë, ti dole e tha një fjallim, për deri sa ka pas përvoja të ndryshme që shumë deputet në shtatë dhe s'kanë folë, edhe mu më kanë përgzu për këtë punë, mirë po ka qenë këtë vështirë. Kur nalë është me e këqyrë atë fjalimin e parë që ke mojë? Kur nuk i këqyrë. As e këqyrë kur? Jo për besë, as njëherë. Nështë adhe me... këtë emision, ndodhë që nuk i këqyrë. Dashta me të thonë që ka kështë ndru prej atë i fjalimit për ti se pas ke këqyrë më kur? Unë e kam një problem, po, jetë mi i këqyrë. Disa herë, kështu, më analizën, tani më kritikën. Mirë po, unë e kam një problem që kur asë njëherë fjalimet e mija nuk i këqyri, kur debatet, kur qëkoj, asë njëherë nuk i këqyri. Ja, emisionin duesh me pa. Qëtë emision duhet me pa? Kështu e më mërën vesh, po, duesh me pa. Me pa emisionin se... A din që është nuk mu i me ndëgju vetën, se normali, asë njëherë nuk mund është me qenë excellent, në asë një debat, në asë një fjalim, në asë një emision, mirë po... Zakonisht e di pak a shumë që ka kumë folë edhe menoj që qëtë pjesë duhet me ndryshu në shta, se normal gjithë kush ka nevoj për me u zhvillu ma shumë. Është shumë normal.